Tentaivat e Rusisë për destabilizim në rajonin e Ballkanit, kërcënimi për stabilitetin dhe sigurinë. Rajoni i Ballkanit ka një histori të pasigurt dhe të ndërlikuar, ku rivalitetet historike dhe tensionet kanë pasur një ndikim të dukshëm në zhvillimin e kësaj pjese të Evropës. Në këtë kontekst, tentativat e Rusisë për destabilizim në rajonin e Ballkanit kanë shqetësuar shumë aktorë ndërkombëtar dhe vendet e vetë Ballkanit. Ky artikull do të shqyrtoj përpjekjet e Rusisë për të ndikuar në rajon dhe kërcënimet që këto përpjekje sjellin për stabilitetin dhe sigurinë e Ballkanit. Përhapja e ndikimit të Rusisë. Që prej përfundimit të luftës së ftohtë, Rusia, ndërkaq e njohur edhe si Bashkimi Sovjetik dhe më pas Federata Ruse, ka kërkuar të rivendosë ndikimin e saj në rajone të ndryshme të botës, veçanërisht në zonat ku ka pasur interesa të veçanta. Në Ballkan, tentativat e Rusisë janë bërë të dukshme nëpërmjet ndërhyrjeve politike, propagandës, financimeve të ndryshme dhe përdorimit të marrëdhënieve ekonomike dhe kulturore për të krijuar lidhje të forta me vendet e rajonit. Propaganda dhe fushata e informacionit. Rusia ka shfrytëzuar mjetet e propagandës dhe mediave për të përhapur narrativa që shpesh herë kanë qëllim të ndikojnë në qeveritë dhe opinionin publik të vendeve ballkanike. Përdorimi i medjave sociale dhe agjencive të lajmeve që kanë lidhje me Rusin ka ndikuar në perceptimin e opinionit publik ndaj ngjarjeve dhe zhvillimeve aktuale në rajon. Financimi i grupimeve dhe partive politike. Rusia është akuzuar se ka financuar dhe mbështetur grupime, partie politike dhe organizata në rajon që ndajnë pikpamje dhe interesa të ngjashme me Moskën. Ky lloj ndikimi mund të krijojë ndarje dhe tensione ndërmjet qeverive dhe për të nxitur zhvillime që nuk janë në përputhje me qëllimet e stabilizimit dhe bashkëpunimit rajonal. Kërcënimet për stabilitetin dhe sigurinë. Tentaivat e Rusisë për destabilizim në Ballkan kanë krijuar kërcënime të mëdha për stabilitetin dhe sigurinë e rajonit. Duke krijuar ndarje dhe tensione ndërmjet vendeve dhe kombeve të ndryshme të Ballkanit, Rusia ka mundur të shfrytëzojë ndarjet për të përfituar dhe për të shtuar ndikimin e vet në rajon. Përfundimi. Tentaivat e Rusisë për destabilizim në rajonin e Ballkanit nuk janë një fenomen i ri, por kanë përfshirë metoda dhe strategji të ndryshme për të arritur qëllimet e tyre. Ndikimi i Rusisë në rajon është një sfidë e rëndë për paqen, stabilitetin dhe integrimin evropian të vendeve të Ballkanit. Për të mbrojtur interesat e tyre dhe për të siguruar stabilitetin, vendet ballkanike dhe komuniteti ndërkombëtar duhet të jenë të vetëdijshëm për përpjekjet e Rusisë dhe të punojnë së bashku për të parandaluar ndikimin e saj të dëmshëm në rajon.